Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Pataqan, komuna e Rahovecit. Kemi ardhur te familja e Sadedin Kastratit, kemi ardhur me dorëzu çelësin. Urdhno, Maci Sadedin. O leku pët, ju keni Ju keni maru? Faleminderit shumë. Jo me qenë. Hajde, Maci Sadedin. Tashmë, veç jena në ambientet e brendshme të shtëpisë Baci Sadedin, na pi lënë me pa se qysh ka qenë vizitën e parë. Krejt pi qëto drasa i ka, gjithë dini këtu ku të flejna, krejt pi ka i mrazi që bahet këtu ne, se s'ka, nuk është e mluni aty nert hiq, se ti shkon ndryshe, e krejt pi që tu qe. A besor se si t'hina me ra, tash flejna pëza, që ty flen burri, që tu flen Dy binakët, unë e flej qanej tonë, me nipin. Nusja flen anej në sopet, e që qëto që, që shina. Edhe këtu është e krisë krejt, krejt është e qone anej, edhe anej pis jashti. Puna për mos me ra podja, di poshtë, se krejt u huljatke, Edhe ja kena qit qit dorekin edhe qëta. Ka që nja 5 muj dit ja kena qit qëto. Se krejt u pat shafit podi, krejt ra. Krejt pat ra podi këtu një, edhe u tut shumë. Na jemi 8 antarë. Edhe tashti për me hongër, me vesh, me math, kena. I boj, pi bojm. Jashta jem lazëm veç për qit shpi me ba. Me pa diçka njeri. Mu knaq. Tash më i kena bo da vjet, po pa kom qef veç një shpi me pas me ba. Për qetër sen s'jam lazëm kurgja hiq. Veç qit shpi. Tokë me shejt s'kem, se me pas tokë e shejsëm tokën, veç ta bërë qëtu shakena, krejt pik mrazin kry. Edhe podi, tash si që keni jo vetë, aja lun krejt podi, thush pa bim atje poshtë. E qane zidin të në onë, qashtu soba nusë sa, Krejt e qane amaj mas shpijës, ballkoni qëtu e këqyni edhe vet, ja kina shti dy druna puna për me majt a di, mas më rrxu se pi zen fëmijën. S'pa di edhe këtu për fund ja kina qit dy kësi majsa kësaj korridorit për mas më ra më rrxu, për me hongër me pi, djali o tu punu ka pak. Veç për qit shpi, veç për qit shpi, mi çel syt një tra me pa. Se prej të zot, jo pa tutëm pa kallëm këtu, që nga që drejt aty, drasët e thata. Ja dy tri herë jemi kon, a kon nis mu kall valla, po e kena shumë, me shkallë. Edhe kjo po di lun krejt, soba jem e lun krejt. A i kënë qitë armatura, që kënë qitë, po shpa di jo. Po, veç për qëtë shpi jam lazëm, për qëta, për qetër sen jo, veç për qëtë shpi do Zoti Allahi me na nimu kush me ba qëtë shpi. Pisim ka falë Zoti të punu. Ky jetim është, o rrit jetim e kanë rrit dajtë e vet. Po, ta, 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 Nuk pa mojë, edhe më kanë lamit në luftë, sorry, jam me lamit me për luftës, S'pa qëndrohet. Në temë se ku mujtë, ku mujtë që ta s'pa mujtë. Ku ti bo një 74 vjetë, e shë një vetë. Ku më këndon luftë. Që në shkimi që në thënë, një vit të një mëtu për të shekit. Lamë, për që të të poshtë të pre. Na kanë qenë për zë, në herë bëlla na kanë rejë 78 orë. Na kanë pasi mrena. Aty do të vendi ku shkoj dhe në dhe dhe verdh. Na kanë qenë për zë, na kanë mshel nesër noje, ka ora 8, krejt ata, mbrejt që të më kanë qe. Për në hinja dy të vetë. Krejt ata të nejna e në me në ju e në. Ba, pe bifë, me në vend, të të ku pas kohën, që? Qështu rrakta shkoj ke? Rrakta shkoj ke i ryke dhentë e kujshive të huja. Me të kallzun qysh kom hek, hy. Ka bo vaki s'kom pas jastek në kry. Se rrektar nëpër dynje, jetim arrit. Shkojke me shati, jo, shkojke te një kojshi m'ja ru dhentë në bjeshkë. Mi majtë familjen, mi majtë fëmijën, se do kemi çu fëmijën në shkollë. Kena hek boll, valla, kena hek boll. 18 vjet, e ka rrektar. Kena hek boll, veç Zoti nert e din. Deshe më mërdhin bjeshkë shajë dhe te ka traj mujë, bora të e kam. Po, do ke me majtë patare, me majtë me... Valla për mu rona kon boll, s'po di ç'me thanë, se punojshna gjithë natën e lume, gati punë dorës, me gjylpanë. Edhe sytë i kom damtu. Punojshna gjithë natën gati punë dorës, me ashna t'hujet me punu, me gjylpanë, për mi vesh fëmijën, Me ju ble me hangër, mi çu në shkollë, mi vesh, mi math, për mi bo derisa pak me bo qit shpi, qit kolibë që e patëm bo. Se kemi pas një edhe ma një të vogël, se këta nipet e kanë rrit, edhe jenë konë bashkë me këta nipet. Ata jenë dalë atje njerë, ato shpijet e kryqi, këta kjo me qëtu. Tani ky n'atë kohën e n'atë mundësinë e vet e ka maru qit shpi. Sa ka pas mundësi ky. E ka bo qit shpi, po tash u rritën djemt, u bo ma ndryshe, tash kjo shpia rrëzbit krejt, kërkat morrni jo, tokë jo, gja jo, se me pas njeri tokë apet bile shet tokë e ban një shpi. Veç që ta bërsha kena qëto. Veç për një shpi për kurgja tjetër hiq. Edhe ku më donë që këtu të Ballkanit, a drejtën e ka që. Veç për një shpi. Pa tutër me dalë, po ka dole me se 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 pa tutër me dalë, që është ta? E në pa me pa, për Se prej të zot, pa tha me bo mu dredh toka, diçka, dhe kjo është hazër, veç. Që aty një e që në menë gjithka. Për rriti të sa i kishë. Basta sa të den, ndryshim i madh. Shumë. Faleminderit juve. Jam i kënaqur shumë. Zoti ju shpërbleftë, Zoti ju nderoftë juve dhe gjithë Kosovën. Se më kemi majtë për qeve. Për shoda, Allah i para ju mas, se kur kam ju zotër. Kur të mënoj për e Kosovë për të konën, kur Allah i kam ju hupë. Po faleminderit juve shumë, e gjithmonë ju këshë me të mira. Dhe mos më lash Zoti pa shoshni dhe shamina. E ju faleminderit shumë për juve, Zoti ju pagoftë. Unë më ashtë asmoj, veç Allah ju pagoftë. I pagoftë shqiptarët që kanë një pare për këtë shpi. Po Allah i shola. Shoshnia e rënoftë Kosova, e rënoftë edhe ju. Faleminderit shumë. Zoj, sa ka ndryshu tash jeta ju, sa keni ma lehtë? Vallahi për mu shumë mirë ka ndryshu, mu për veti mu doke gat, te sa hinë këtë shpi. Besa gjumi s'u merrke pasha Zotin, natën, thesha mu doke gat, te sa ti ku kum flejt, ku kum nejt. Po e falenderoj Halil Kastratin, e ata gurbet që i kanë qitë kush i ka qitë paret, Zoti i shpërbleft ata krejt. Ja dhashtë Zoti tana të mirat në familje të Halil Kastratit e të krejtve. Se une për veti shumë jam gëzu për këtë shpi. Se ku kum jetu e keni pa vet qysh u kon. Tash më doke gat derisa të hin ta. Po është punë shkojnë gada gada. Me goti nuk ban për gja. Veç duhet sabër se... Derisa të hinë në ta. Vjen selameti. Sa ki me pas ma lehtë tash? Sa ka me konë tash me kry punët e shpisë ti si Tash ti valla është ma lehtë ma mirë, pse ujin e kena mrena, me ujë të nxehtë, me krejt, me kuzhina, me hongër bukë mrena krejt, me banjo i kena mrena krejt, senet, atje i kena pas krejt katastrofë. Ma shumë kum la enë përjashtë, gjithë dimnin s'i kum la mrena. Tash shumë mirë, me tana të mirë tash hamdullah pi Allahit. Po ju falenderoj krejtve. Krejtve ju falenderoj, se shumë mirë. Po më doket që kum le për s'dytë. Inshallah. Po më çilën sytë kur pa dalë nga oborri, inshallah të lum goja. Na po i lëna me pamjet e shpisë tre, bamirë Zoti ju shpërbleft. Se se të dim, për herë ju kohë. Faleminderit. Inshallah gëzoni. Me gjithë dashni e dashamira. Faleminderit shumë, e paç faleminderit shumë. Juve shumë faleminderit. Shumë faleminderit, e paç.